Edhe më kam thënë është një sinjal se gjykata kushtetuese un kam pas kam rezerva për gjykatën tonë kushtetuese. Datën 19 e kam shprehur që tek vendimi për marrëveshje me Italinë që është një gjykatë që nuk të bind. Dhe nesër është në provë tjetër, gjykata kushtetuese se çfarë do të vendosë, vendimi për Berishën do të kthehet në precedent nesër se aty në parlament mund të përfundojnë shumë deputet që do duhet të jenë në masë izolimi, kështu që besoj është një vendim shumë i rëndësishëm. Po, avokat po, mund të japë detajet. Mos e bëj shumë teknike. Berisha është në gjykatë kushtetuese për një tokë fjalësh. Domethënë, për të konsideruar, më duket në 71 kushtetues, nëse le të themi është apo jo kufizim lirie detyrimi paraqitje përpara organit të akuzës dhe ndalimi i pasaportës. Shumë juristë e konsiderojnë jo nuk është kufizim lirie, shumë tjerë e konsiderojnë kufizim lirie. Unë futën të pika që për mendimin tim çdo mas sigurimi personal, sepse kufizimi i pasaportës apo detyrimi paraqitje është mas sigurimi personal e parashikuar në kodin e procedurës penale. Si e tillë, çdo mas e sigurimit penal, për mendimin tim, është kufizim i lirisë e individit. Pra në qëfëse ti mua, më thua, që ti zotri, Leonardo Haraj, nuk do dalësh jashtë... është kufizim. Për mua është kufizim i lirisë time. Kjo është historia. Tani, për mua nuk ka ku të kërkoj llogari ose leje për të më çuar për të më dhënë këtë mas sigurimi. Se unë nuk jam deputet i Republikës Shqipërisë, i parlamentit. Rastin e zotit Berisha, ky ka qenë për mendimin tim detyrim ligjor. Do të shkonte në parlament për thua. Po, SPAK-u do duhet ta kishte kërkuar këtë gjë ose me pakta, se SPAK-u më kërkoi që ishte ose mund mos kërkoj asgjë. I ka këtë tagë prokuroria. Por gjykata, GKK-ja për mendimin tim ka marrë një vendim të gabuar aso kohe. Kjo nuk i jep të drejtë zotit Berisha që për shkak se ai mendon që gjykata ka marrë një vendim të gabuar, ai të bëj vetë gjyqësi. Që të kuptohemi një sekond këtu, sepse po më duhet të kuptoj. Domethënë, vetë gjyqësia pasaj është një nen tjetër penal. Vetë gjyqësia që ndron të mund kur ti nuk zbaton. Tani gjykata kushtetuese merret me këtë vetë gjyqësinë, se kjo është ajo merret me masën. Me masën në qoftë masa kërkon prokuroria gjykata privimin e rrisë do të shkojë. A është kufizim apo jo? Gjykata kushtetuese do merret me nenin 71. Në qoftë se hedh poshtë atëherë do të thotë domethënë që Zoti Berisha i është mohuar. Dhe rrëzohet vendimi i gjykatës së posaçme? Do dalin jashtë dhe do hetohet në gjendje të lirë. Okej. Kaq është historia. Domethënë, pra, do hetohet në gjendje të lirë. Nëse gjykata jep pra, drejtën se Berishës bie masa izolimit në balkon. Po. Okay. Dhe jo nëse, po ta ditur po. Çfarë ka pasaj konsekuencë nga mbas? Pasoj. Po. Në një vendim pa fajësie të mundshëm, në qoftë se po, vendim do të marrë para. Po. Atë është i bie që për këtë një vit që zoti Berisha ka ndënë në arrest në shtëpi, që është arresti me shtëpi, është arrest me burg. Po, normal, arres me burësht, po. Një arres shpije, një dit arres shpije, një dit arres me burë, presupozohet që Zoti Berisha mund të shkoj të aqoj shteti shqiptar, ose le të themi burgun, drejtorinë e burgjeve, në gjyqë, dhe për të përfituar pastaj nga kjo histori. Kjo është aspekti më i vogël. Kjo është aspekti më i vogël, thaj, është jo, kjo pjesa që mund lirohet nesër. Atere, unë nuk kam besim se ata jo, vetëm pyetë gjykata vendos nesër, jo, tamam apo jo, jo, mund të marrë një vetes okay. Kohë domethënë. E ka të drejtën deri në 30 ditë që të thotë domethënë mua më lejohet që ta elaboroj si ta shqyrtoj si çështje. Por nesër mbyllet gjykimi, palët shprehen edhe se është në dom këshillimore. Okej. Okay. Nuk është gjyq që thret palët aty për të thënë domethënë argumentat e tyre. Po është në dom këshillimore e jepet nesër vendimin, pse duhet të mund të marrin kohë ata. Okej. Mund të marrin kohë sepse mund të ketë debati, ata ka dhe një problem se janë 8 dhe mund të ketë debati 4 me 4, aty ai të nxjerrë fundi kësaj historie pas e mrapa. Unë besoj domethënë që e drejta do duhet të ishte kështu. Sa ajo që ka bërë GKK-ja aso kohë para një viti ka qenë e gabuar. Dakor, nuk dakor. Zoti Berisha, për mendimin tim duhet të jetoheshe në gjendje të lirë dhe ashtu sikur dhe çon detyrimi i paraqitjes duhet të shkonte atje. Po mos harrojmë se sot ka edhe një fakt tjetër, zoti Berisha është kryetari i opozitës me vendim gjykate, kështu në atë kohë nuk ishte. Kjo e komplikon gjë. Kryetari i PD-s thua, jo i opozitës. I opozitës. Ajo që drejtë komplet. Jo, i PD-s që është në gjykatë si kryetari i PD-s, nuk është si kryetari i opozitës. Redi, neve kjo. Po, dakor. Kjo gjykatë kushtetuese na ka bërë të ditur që në kundërshtim me atë që tha sapo tha fitimi pak më parë ku bëri analizën e SPAK-ut, është gjykata kushtetuese me dobët që ka ekzistuar në njëherë në Shqipëri.
Në që sa gjukata konstituese të hoqë. Më e dobët, më e kontroluar nga qeveria? Jo, po mos më ndërprit, po kur se sa do të them një fjallë. Po. Në që sa gjukata konstituese të këtil në rëzua me reformën në drejtësi, me Xhezair Sakajori, me ata, me Vitori Tushën, me gjithë me ratë, të cilë për mendimi të ishin personalitete të drejtësi shqiptare, i kanë dhenë minimalisht 9 vendime kundër qeverisë Berisha. 9. Jo, më shumë se 9. Ore, janë mbi 20. Ja shumë, po këto të paktën 9 sigurta. Po them, kurse kjo e tanishmja ka qenë paterica ose aneksi kryesor i Endri Fukus, i Edi Ramës. Jo, ka dhënë kjo, ka dhënë kjo vendime kundër. Dgjoj. Ka dhënë kjo. Fagma, vendimi më kundër sipas Denisit, që më preku mua personalisht, edhe ata që ishin profesionet lira, ishte gjyqi për tatimi për profesionet e lira. Dhe për herë të parë një gjykatë kushtetuese që thotë në bazë të nenit kaq thot, gjithë gjykatë vendimet e gjykatës kushtetuese janë doktrinë. Nuk janë bazë nenit kaq, se nuk është nuk e gjyqtarti, po ka ignorancë aty ti konsumen atë, se s'po futen atë. Tha kështu, zhbehet vendimi i parlamentit lidhur me profesionet e lira, po ata që i kanë paguar nuk u kthehen bash. Kjo është interesant. Fitim. Nisur nga kjo që thot Nardi në fakt, që gjykata kushtetuese, avokat apo jo, se të mos citoj gabim, është e dobët dhe unë me dobët në nënkuptoj që është e manipulueshme. Apo, absolutisht po. Dhe kush e manipulon Rama. I bie në rasti konkret. Deri tani po, rasti konkret. Po logjikisht si i bie tash kjo punë fitim? Sa do ndodhi me Berishën? Sa do bëj Rama për Berishën? Kan na ndej marrveshje bash. Jo, nisur nga kjo premisë, po. Sistemi jon politik është i gjithë në presion nga sistemi drejtësisë. Edhe pension shumë madh është padyshim dhe qeveria dhe kryeministri Rama dhe ai e ka dëshmuar që kur thonë anglezët e ndjen atë nxehtësinë pas feel the heat. Edhe vjet re është i qartë që ai përpiqet që të sillet në mënyrë të tillë që ta bëj drejtësinë që të mos jetë me kurajo e rëndësishme dhe e fortë. Të pagën për spagun po e po. Po edhe për që ka në kështu se pra ndërkohë që këtë interes e ka gjithë politika shqiptare, sepse gjithë politika shqiptare rrezikohet shumë nga, pra gjithë politika shqiptare janë në hetim, në verifikim, në kundion, në hulumtim nga SPAK-u. Kështu që kjo çështja e imunitetit të deputetëve është padyshim që është shumë e ndjeshme, se kjo ka të bëjë me imunitetin. Tash unë ndaj një qendrim komplet ndryshe nga avokati këtu. Çështja e imunitetit është çështje rrethisht e komplikuar. Edhe imuniteti nuk është se ekziston fort i përhapur sot në botë. Ka dy koncepte mbi imunitetin, një është koncept, sikurse e thash, i botës anglosaksone, ka lindur rreth ka ekzistuar një gjë që janë në vjetër, po në kuptimin e imuniteteve parlamentare, tamam. Është në Anglinë me mbretërinë e Anglisë vitit shekullit 13-14, aty nisi, derisa shkoi tek Habeas Corpus 1215 apo tek Magna Carta. Imuniteti në këtë botë i parlamentarëve është të mos i kapi të arrestoj mbreti nga shtëpia në parlament kur ka seancë, sepse mbreti çfarë bënte? Por të prish kuorumin e kapte deputetët e Leonard Karajm rrugë dhe s'kishte kuorum atje, merr vendimi për mbretit. Edhe u vendos që ka imunitet deputeti vetëm për çështje parlamentare edhe vetëm nga shtëpia në parlament. Kaq. Kur je në shtëpi s'ka seancë, s'ke imunitet. Pra, imuniteti nuk ka individ, nuk ka imunitet asnjë individ. Ka deputeti. Pra për çdo gjë që nuk ka të bëjë me deputetin, ti s'ke imunitet. Shqipëria ka konceptin e dytë imunitetit, në fakt që është problematik megjithëse jemi zve shumë. Koncepti vjen nga jakobinët. Kur u bë asamblea kombëtare në Francë, jakobinët e shpallën asamble kombëtare vullnetin në popullit, atë General Will, po. Volonté General. Edhe e bën pa prekshëm. Antarën e asamblesë kombëtare pranë bën ato krimet me komitetin e shpëtimit publik me radhë, nuk prekeshin ata. Gjitha forma totalitare të regjimit, sidomos regjimit komuniste që janë komplet jakobine, e bën se ishte kuvendi i popullit apo jo. Se kështu se edhe kjo kuvend popullor. Pra imunitetet kanë qenë të frikshme, shumë mbrojtura. Nuk preki fare deputeti asgjë. Shqipëria sado që ka zhvesh, ko pas kohe, ka mbetur ende këto forma rudimentare që konsiderohet prekje e lirisë, ë detyrim për të paraqitur prokurori herë në javë apo prekje e lirisë mos lejimi dalë çështë. Po. Po. Në fakt në një sistem të lirë, liria është çështje përgjegjësie. Edhe në një sistem të lirë njerëzit kanë shumë kufizime, nuk ka shumë mend ku nuk mund vëmë dot ne. Avokati për shembull nuk mund të hyjë dot në maternitet ku lindin gratë. Nuk i lejohet. Po nuk quhet kufizimi i lirisë avokatit këtu. Avokati nuk mund të hyjë dot në një dhomë para burgimi pa leje. A të ta citojë ta thuash ta vështirë? Se di unë atë se i kam jam jo, jam i vjetër për këtë analizoje.
deputeti nuk mund të arrestohet ose ti hiqet liria. Po, po, sepse është koncept. Çfarë do lloj forme? Është koncept pozitiv ndaj ti. Jakobin, a dhe. O avokat, këtë po them pra. Është koncept Jakobin. Po te ke shkruar kushtetutë. Më ja se kushtetutë. Kushtetoja on në frymë kushtetoja on nuk ka të gjë. Gërma e ka të gjë. Ora ndje keq tani. Ora dhe herë, fryma e vini 73. O Leonard. Okej. Fryma kushtetutës tonë nuk është i frymë jakobine. Por ai ajo gërm ka mbetur jakobine. Ta heqi, ë? Ta heqi. Gjyqtari gjykon dhe frymën mos e dni. Si? Si, ka stari ku di punë, ka disa lezime. Nuk lexohet ashtu. Jo, jo, dëgjoj. Ka disa lezime, ka literalizëm, ti je literalist, duke marr atë. Po. Literalizmi është forma ekselente dhe eklatante për të shkuar në fundamentalizëm. Gjithë fundamentalistët shkojnë në literalizmin. Unë me Redën jemi originalist, themi në origjinë çfarë frymë ka kjo kushtetut? Jakobina ka frymën kjo? Do të mbroj deputetët nga hetimi kjo? Jo, zoti mbroj. Atëherë nuk është pranëria, pra duhet të them që varet nga këndi që e shef. Në varet nga frymë që e shef. Qoftë gjyqtarët nesër do jenë Jakobin, mund të jenë Jakobin, ata mund të jenë pavë komplet, ata mund të jenë difarë gjëra ata, sa të mund në nesër ty, se edhe si Denisi që nuk ose janë gjyqtarë dobët, ata mund të bëjnë lloj-lloj marrëdhënie nesër. Por në frymë kushtetuta jon nuk është Jakobine dhe nuk i jep mbrojtje asnjë oficiari publik deputet. Por asilo e tipi që mund t'i bëj prokuroria, fare. Fitim, nëse ti të heqit të drejtën që të nxjet bie dalësh të kufizojnë të drejtën për të dalë jashtë kufive të Shqipërisë. Drejtë themelore kushtetuese të dalësh ndërsa Shqipërisë. O fitim, po them ty. Po. Jo ku deputetit po, fitim. Po. Po them fitimit qytetar. Po. Ose Leonardit apo Denisit qytetar. Un si qytetar, jo si jurist. Po. Si qytetar. Po, dhe mua drejtë policia të drejtë. Policia do të thotë që ku diu nuk do shkosh në Gjermani sepse ke bërë gjë. Jo, pra jo. Kufizohet. Jo, jo, s'është ajo. Kufizohet. Jo, jo, nuk është ajo. Kur ka vendim. Se ne nuk po flasim për një gjë që të ka ndodhur, mu po flas për një vendim gjykate, kur ty të kufizohet e drejta për të dalë jashtë shtetit. Dhe un po them që e keni gabim këtu. Jo, s'kam gabim fare. Po ta... nuk është kufizim lirie mos dalë jashtë shtetit. O fitim, a di pse ta them këtë? Nëse është një debat që e dyta ta thash. Mira, kjo është do mbyll gjykata. Identiteti ka bëj nga shtëpia në parlament. Po mi ma ajo është titër histori, o fitim po flasim gjë tjetër. Kjo është fjalë. Ti e nis analizën tënde duke u marrë me fjalën imunitet. Si thotë ti, kjo bëhet një drama se Mirta Hirin. Me të rasë ytime. Jo, jo, prit një sekond, se pra sa i Mirta Hirin kërkuar në arrest me burg. Po ishte tjetër gjë. Po. Okej. Duhet arrestohet. Dhe jo, për mua jo. Pse jo? Jo, pse jo? Për mua jo, ka vepruar shumë mirë atje parlamenti për mua. A do të pyesësh mua apo? Ka imunitet Samir Thaj. S'duhet kishte imunitet. Nuk ka imunitet. Nëse u pothuajse kjo për te debatet që besoj, nuk presupozohet imunitet ose mbrojtje. Po imuniteti mbrojtje është, ç'është imuniteti? Po daro para. Nëse s'është kështu, nuk kishte arsye që ti ta fusje këtë në kodin e procedurës penale. Është gabim valla. Ah, po. Që ka shumë gjëra gabim atë që ka marrë për këtë. Nëse mund të bëj gjë nesër. Po të kënaqë njerëz si ty që janë literalist, të thoj, unë jam interpret. Fuqizoj. Unë nuk jam literalist. Unë se be gjerman. Unë nuk e shikoj. Unë nuk e gabim. Unë nuk shikoj ligjin. Unë ligjin nuk e shikoj matematik. Po të më pyesësh mua, unë nuk e shikoj ashtu. Po ama të them këtu. Në qoftë se ti neni 233. A shife si juristët anglisë që këtë ti bënë kjo më po. Ai do të jetë jurist latin mos e jasë. Neni 229. Deri te neni 238 i kodit procedurës penale. Ty të jepen masat e sigurimit personal dhe ti si gjykat sepse vin nga Xhaxhi Enver dhe vazhdon gjithmonë, nuk i kalon atë nga 229 shkon te 237 arresti me burg. Kjo mua më bën po të besoj, po bëj debat doktrinar se për mua më mirë ta nxjerrësh. Ja, po të flas. Selbish është mirë. Po kjo është, jo. Po unë nuk e kisha për Berishën. Jo, jo. Ti mua se kisha për Berishën. Po dakor, edhe e di para. Por vetëm një gjë ka. Parimisht e mbylla. Parimisht rasti do duhet zgjidhet kështu. Po çdo rast, jo nuk është ky rast. Çdo rast. Që asnjë njeri në parlamentin shqiptar nuk ka imunitet për asnjë gjë. Ka imunitet ndoshta nëse ne do vëmë re, do vije re, se gjyqtari e kupton që këto ndalime ndodhin, pra domani bën këto ndalime se kanë pushë korumin e parlamentit. A kjo sa bën të punë? Po. Po duhet i gjyqtarit bindet që po që domani po e bën këtë lloj mbyllje. Jo semin në këtë pikë. Atëherë marrëm atë, s'ka. Denis, atëherë hiq. Për të diskutimin te doktrinar, domethën. Ajo që është ajo. Po, dakor. Dy elemente janë transmetuar. Ato që po na zgjojnë duan ta dolirohet apo s'dolirohet nesër nisur me premisa. Një është e rëndësishme vendimi që të marrë gjykata kushtetuese në çdo rast është një precedent që vendoset dhe ne pastaj s'kemë ç'a diskutojmë, do ta marrim me qen. Na pëlqen vendim gjykatës kushtetuese, po rasti Berisha solli këtë gjë pozitive që gjykata kushtetuese të shprehet edhe për këtë moment delikat përplasje juristësh kryesisht.
Pastaj po u lirua doktori vetëm po themi batut. Tani vetëm se do i shtohen votat Edi Ramës se nuk do prodhohet ndonjë gjë tjetër. Ja, vëllai. Ja këtu jam. Se këtu ti s'ka pasaj. Se ai mezi pret kryeministit ta ketë në teren doktorin dhe se pak të aty të izoluar në një farë mënyrë do ka një lloj edhe një lloj solidariteti me Berishën. Por pra nisi edhe nga kjo që thua ti Rama dhe mund të jetë kjo ideja që po mund të bashkëpunojnë ose të ketë një tentativë, por ajo që ndodh nesër me gjykatën kushtetuese është për te Berishës, prandaj shumë e rëndësishme. Aty duhet nesër një vendim doktrinar me qëse u diskutua. Nuk duhet një vendim për deputetin Berisha. Aty vetëm doktrinar mendoj që nuk do jetë. Ndjen doktrinën, do të thotë më mirë, sepse fakt në fakt kryetari opozitës për mua le dalë, domthonë. Patjetër, patjetër. Unë nuk mendoj se denisi që do të dobson votat, nuk është çështje votash kjo. Jo, i shtohen Ramës, nuk thashë, nëse Rama sot është nuk e besoj. Rama sot është 700.000 vota, mezi i kalon, me dal doktorin Teren, më besoj shkon 750.000 vota më herë. Po këtë jam i sigurt. Këtu e futet në ardhin. Këtu jam sepse kam parë rastet edhe në 2021-shin, dy prej asave në nënmëng të Ramës, edhe në fushat ishte pikërisht Berisha dhe Meta. Berisha fare që ishte shumë periferik raport me tani, po ta shikoni tani për shkak, Berisha bën fushat, sot foli për pensionat e për gjërat e kësaj natyre. Në 2021-shin thjesht Rama përdori vizionin dhe emrat e tyre, pra votoni Bashën, por keni nga pas Berishën dhe Medën, dhe goditi si tezë. Tani imagjino, po tjerën të dy këta në që do jenë nesër në listën e deputetëve, dhe kjo pasaj kemi për të parë se çfarë efekti do ketë te votuesit. Imagjinojnë listën e Tiranës, i pari Sali Berisha, i dyti Ilir Meta. Dhe pastaj kjo është dhurata më e mirë që mos ta bëjnë çefin ti. Okej, okay, atëherë do kemi një komplet tjetër, por nuk e di çfarë do ndodh, por nëse lista e Tiranës është me Sali Berishën të parën dhe Ilir Metën të dytin, është dhurata më e mirë që i bëhet Edi Ramës. Unë mendoj domethënë të kur për mandatin e katërt. Unë bie dakord me ty vetëm për një gjë, që këta po mbajnë njëri tjetrin në pushtet, njëri në pushtet dhe tjetri në opozitë në pushtet, sepse dhe opozita është pushtet në një farë mënyre, pra ai sa është pushtet, tu jam dakord me ty unë. Ne mund të lodhemi gjithë ditën domethënë për t'i thënë Edi Ramës apo në krahun tjetër Sali Berishës, lutem, ik që aty, jepi frymë opozitarizmit. Dhe ta kam thënë përpara, për mua Sali Berisha po ikë de jure dhe de facto që ta besojnë të gjithë. Edhe në mars Edi Rama nuk është kryeminist në qeshor. Unë e ke besoj këtë. Inshallah. Sepse unë besoj domethënë që këtu në këtë vend nuk ka qeverisur më keq ndonjëherë se sa Edi Rama. Këtë e kam bindje. Mbaje bindje. Po Rama, po e ke gabuar, po mbaje. S'ka problem ti vazhdoa ti. E ke gabuar. Ti tani dhe mund të ketë 60 verë dhe ti ta votosh prapë Denis, po kemi qeverisja këtu. Qeverisja nuk gjykohet vetëm nga korrupsioni. Gjykohet nga shumë faktorë. Po, nga shumë faktorë. Qeveria, domethënë më vjedh nga mjesi te ndaja mund të themi vetëm korrupsioni. Se korrupsioni është një ngjyrë që ka kapur të dyja qeveritë. Po pala tjetër ka nga kesa akoma më të mëdha. Debati im që po them është opozita në vetë vete ka gabuar që e ka targetuar SPAK-un si problemi kryesor dhe ka bërë një mbështetje okulte ndaj kryetarokracisë që është Zoti Berisha. Po të kishte bërë, në më dhe ta kishte bërë në qikësime lajle lule, i themun, pak sa dhe të kamufluar këtë histori, të kishte dhe i kishte dalë më përmbarë, sepse ti nuk e dëndëron do të sot Berishën ti thuash ikë. Po analizoj se çando me pa Berisha e fundit që mos bëjmë se ai vazhdoi ta mbaj opozitën për 20 vite në rregull. Denisi po elet te Berisha e ka jo edhe një herë te Meta avokat që ta kalon. Për mendimin tim reali unë nuk e di sa do dal nesër nga domethënë detyrim paraqitja a apo arrest shtëpie, uroj që të jetë njëra nga këto të dyja sepse ma ka mundësi që edhe për masën e arrestit, masën e sigurisë, mund marrë edhe mund ta lënë edhe të lirë fare, s'ka asnjë gjë. Nëse mund ta lënë edhe të lirë fare ose në hetim ose detyrim paraqitje ose edhe arrest me burg, ose ti lën të njëjtën masë sigurimi që është arresti me burg. Ajo që un gjithmonë kam thënë, është e turpshme jo për qytetarin Ilir Meta, që të mos keq kuptohemi, po për presidentin e këtij vendi tim. Për njeriu që ka drejtuar si kryeministër me votat e PS-s, për njeriu që ka qenë kryetar parlamentar me votat e PS-s, për njeriu që ka qenë kryetari i Freshit të Eurosocialist me votat e PS-s, për njeriu që u bë president me votat e Edi Ramës të PS-s, ky PS-isti të tërhiqej zvarr ashtu si kundër u bë dhe të rrijë në burg
për një çështje të cilën ka 10 apo 15 vjet që ka marrë fund. Unë nuk i bëj gjyqin Ilir Metës dhe nuk e bëj të pafajshëm Ilir Metën. Por ai njeri të gjykohet në gjendje të lirë, ashtu sikur të gjithë tjerë, sepse nuk ka asnjë lloj arsye që ta marrësh në burg një person për një çështje që ka ndodhur në 2013 ose 2003. Ka është mbyllur kjo histori. I ke marrë dosjen, e ke mbyllur dosjen, e ke hetuar, ke nxjerrë sipas vendimit asoj arsyetimit tënd me prova dhe fakte që zot qytetari Ilir Meta ka shkelur ligjin, çojën gjykat, dënoje. Dhe pastaj çojën burg. Kjo është drejtësia. Drejtësia është ajo që u bën me Sajmir Tahirin. A jemi të kënaqur ne me sa ditë burg bëri Sajmir Tahir? Dikush do ta donte Sajmir Tahirin në burg përjetshëm, ore. Po unë flas proceduralisht. Proceduralisht, e qartë, e qartë.